Mirë, do shkojmë me njerë në këto momente me një lajmë të fundit. Është parandaluar një tjetër rast i dhunës vazhdueshme në familje. Policia ka arrestuar këtë të shtunë një 50 vjeçar në Tiranë, i cili ushtronte dhunë ndaj bashortes dhe fëmijëve dhe i kanoste ata me jetë. Pas marjes njoftimit se në Shkoz 50 vjeçari po kanoste me mjet prerës bashorten e tij se do ta vriste me njëherë, efektivet e komisariatit numër 1 kanë organizuar punën për parandalimin e ngjarjes së mundshme kriminale, dokumentimin e plot ligjor të rastit dhe vënien e autorit të dyshuar përpara përgjegjësisë penale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm të Tiranë për veprime të mëtejshme. Arestohet një 35 vjeçar në Tiranë që mbante të izoluar në banesë në dhunë psikologjike gruan dhe dy fëmijët e tij. Ai kishte instaluar kamera në të gjitha mjediset e shtëpisë dhe monitoronte familjen e tij edhe kur ishte jashtë saj. Dyshohet se kjo të ketë ndodhur për motive xhelozie dhe 35 vjeçari ushtronte dhunë në mënyrë të vazhdueshme ndaj bashortes së tij që ishte përgatitur të vetvritej. Policia e Tiranës arrestoi mbrëmjen e së hëndës një 35 vjeçar, i cili dyshohet se dhunonte sistematikisht bashkëshorten e tij dhe mbante të izoluar bashkë me nënën dhe dy fëmijët e mitur. Kjo është banesa ku 35 vjeçari jetë në Zhabolli, mbante të izoluar nënën, dy fëmijët dhe bashkëshorten e tij. Brenda apartamentit ai kishte instaluar kamera sigurie në të gjitha dhomat, madje edhe në tualet. Në derën e jashtme, në dritaret e banesës dhe në të gjitha dhomat të apartamentit 35 vjeçari jetnor Zhaboli, kishte montuar kamera sigurie, të cilat i monitoronte në celularin e tij sa herë që dilte nga banesa. ABC News mëson se situata e terrorit tek familjarët e tij kishte filluar prej disa muajsh, duke qenë se nuk i linte të dilnin nga banesa. Bashkëshortja dhe nëna e 35 vjeçarit nuk kanë mundur që të bëjnë denoncim në polici për dhunën dhe izolimin që u bënte jetnor Zhaboli. Gjatë kontrolleve në banesë, është gjetur edhe një pajisje zhurmuese për bllokimin e valve të celularit, duke izoluar tërësisht nga bota e jashtme familjen e tij. Pas marrjes së informacioneve, efektivët e komisariatit numër 1 në Tiranë kanë shkuar në banesën e 35 vjeçarit, por dera nuk hapej pasi i kishte marrë çelësat. Është dashur arrestimi i jetnor Zhabolit, ku më pas policia ka mundur që të hap derën. Me profesion ekonomist, Zhaboli ka thënë para hetuesve se e ka bërë nga xhelozia dhe se donte t'i mbante nën kontroll familjarët e tij, të cilët i kishte izoluar. Në banesë policia ka gjetur edhe dy letra lamtumire që bashkëshortja të arrestuarit u kishte shkruar familjarëve të saj. Ajo u kërkonte falje, duke thënë se situata e krijuar nga 35 vjeçari do e shtynte atë detkryerjes së vetvrasjes. Vetëm falëndërhyrjes së policisë është bërë mundur shpëtimi i saj dhe fëmijëve. Pas ditën e kësaj të premteje, bashkëshortja e dhunuar u kthye në banesë, ku brenda saj ishte vjera dhe dy fëmijët, por këta të fundit, për shkak të terrorit të përjetuar, nuk e kanë hapur derën e apartamentit. Mirë, do shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Ervin Leka. Ervin, të përshëndes, gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton janë parandaluar dy ngjarje të rënda për dhunë në familje. Rasti i parë është parandaluar së fundmi në Shkoz. Nuk e di çfarë detaje të reja mund të na thuash për këtë ngjarje të fundit dhe kush është personi i cili ka ushtruar dhunë në familje. Ju përshëndes, në fakt në pranga ka rënë 50 vjeçari Agim Biraçi, i cili akuzohet dhe dyshohet nga ana e policisë se ushtronte dhunë të vazhdueshme ndaj bashkëshortes së tij, por edhe fëmijët. Ky person sipas njoftimit të policisë, por edhe informacioneve që kemi arritur të marrë, edhe mbrëmjen e djeshme ka dhunuar bashkëshorten e tij në banesë, ndërsa ka kërcënuar familjarët e tjerë, pra fëmijët, por edhe bashkëshorten se nëse do të njoftohej policia, ai do t'i vriste duke i kërcënuar edhe me një mjet prerës, pra një thik që e mbante vazhdimisht, pra kur ushtronte dhunë ndaj bashkëshortes duke i kërcënuar familjarët se do t'i vriste. Menjëherë policia dhe komisariati, shërbimet e komisariatit
shtetit numër 1 në kryeqytet kanë parandaluar pra këtë ngjarje të rënd dhe është rasti i tretë në fakt brenda 24 orëve që parandalohet një krim në familje ku kanë mundur që të arrestojnë 50 vjeçarin Agim Biraci. Ndërkohë kemi mundur të mësojmë se ky person vazhdimisht edhe në raste të tjera ka ushtruar dhun ndaj bashkëshortes së tij, por duke qenë se i kërcënonte familjarët pra fëmijët, duke e kërcënuar po edhe bashkëshorten e tij, ata nuk kanë bërë denoncim të mëpashëm, ndërkohë që ka qenë një telefonat mbrëmjen e djeshme që ka alarmuar policinë dhe është gritur menjëherë një grup për arrestimin e 50 vjeçarit, i cili dyshohet se vazhdimisht ishte agresiv dhe ushtronte dhun ndaj familjarëve të tij, kryesisht edhe bashkëshortes dhe më pas është arrestuar nga policia. Duhet theksuar se ky është rasti i tretë në fakt pasi edhe ditën e djeshme në zonën e Don Boskos një person, pra i quajtur Riza Salahi, 66 vjeç, është arrestuar nga policia për shkak se mbrëmjen pra e dy ditëve më parë rreth orës 21:30 në rrugën Pavarësia ai ka kërcënuar me një sopat se do të vriste pikërisht bashkëshorten e tij, të cilën e kishte dhunuar më parë, por kishte izoluar në banesë edhe nipërit dhe mbesat e tij. Ndërkohë rasti tjetër është pikërisht ai ditës së djeshme ku u arrestua edhe ekonomisti Jetnor Zhabolli, 35 vjeçar, i cili në banesën e tij mbante të izoluar nënën e tij, bashkëshorten, por edhe dy fëmijë të mitur ku e kishte pajisur edhe banesën e tij me kamera sigurie, të cilat i kontrollonte në celular dhe nuk i lejonte që të kishin asnjë kontakt me botën e jashtme, familjarët e tij. Nuk e di, Ervina, ka detaje të reja në lidhje me këtë ngjarje të fundit që ti sapo raportove, pra për arrestimin e ekonomistit Jetnor Zhabolli, 35 vjeçari në Tiranë, i cili mbante të mbyllur brenda banesës së tij dhe ushtronte dhun psikologjike ndaj bashkëshortes, dy fëmijëve dhe nënës së tij. Në fakt, policia po heton edhe shëndetin mendor të 35 vjeçarit pasi për rreth një viti pra i kishte shfaqur të paktën sipas deklaratave që ka mundur të marr grupi hetimor, kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor për shkak pra se ushtronte edhe dhunë në familje dhe kishte mbajtur të izoluar. Ndërkohë policia ka pasur dyshime prej disa muajsh dhe mbante nën veshgim 35 vjeçarin, por nuk kishte arritur që të merrte detaje konkrete që e përfshinin atë në dhunë në familjen e tij, por si duket mbrëmjen e së entës kanë ndërhyrë dhe kanë parë që familja e tij ishte kyçur brenda dhe ky kishte marrë çelësat e banesës dhe është dashur arrestimi dhe kapja e tij që më pas të futeshin brenda banesës dhe pas marrjes në pyetje të kryefamiliares, pra bashkëshortes së 35 vjeçarit, ajo edhe në kujdesin e psikologës ka treguar gjithçka se çfarë kishte ndodhur në familjen e saj dhe izolimin që i bënte 35 vjeçari pa bashkëshorti i tij tashmë prej disa muajsh në banesë, ndërsa ku janë gjetur edhe dy letrat e lamtumirës së kësaj zonje, pra që kishte shkruar për familjarët e saj se do t'i jepte fund jetës pikërisht për shkak të situatës që po krijonte bashkëshorti i saj. Grupi hetimor menjëherë ka bërë edhe arrestimin e 35 vjeçarit. Ervin Lega, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën në studio.